dhe gatë nga filit është pak elastike, është e përdorshme, këtë përdorim. Atëre, po thuaj se kemi filluar. Just clap your hands. Bizim sevgimiz Sky say duet eti saat. Kağıdımız özel değildir, normal. Letra jo nuk është e veçantë, është letër e zakonshme. Normal resim kağıtları da kullanılabilir. Mund të përdorni edhe letrat e zakonshme të pikturës. Just clap your hands. Just clap your hands. Let me be in harm. We can win.
Bravo.